10 dhe 15 qershor, Partia Demokratike do të ketë gati raportin përfundimtar për atë që ju e quani farsë zgjedhore. Cilat janë arsyet e vonesës këtij raporti? Sot është data 19. Vetë pak procesi është, por në tërësi është gati. Në tërësi është gati, domethënë, po ndiqet kjo praktikë. Ndiqet kjo praktikë. Në qoftë se po e marr pak me arbitraritet shifrën, në qoftë se është i përfunduar në masën 95% e tij, 95% e tij është dërguar pranë institucioneve që vëzhguan zgjedhjet. Është dërguar. Pastaj kjo do kompletohet dhe dërgohet si libër, por kjo është arsyeja. Unë ju falënderoj dhe vazhdojmë nesër lajm edhe më të veçantë. Do ketë Partia Demokratike nuk len akt dhe përpjekje pa bërë për t'u faktuar shqiptarëve se çfarë dhunimi të turpshëm bëri Edi Rama votës tyre. Se çfarë shkelmimi dhe poshtrimi bëri ai mbi votën e tyre. Ndigjoj unë, jo treni bullgar kështu, treni bullgar kështu, treni bullgar është mekanizëm universal. Dy janë mekanizmat me fletën e votimit kryesor. Treni bullgar dhe ai që përdor Putini, që shpërndan fletët e votimit para votimeve. Dhe ata vinë me fletë në xhep dhe votojnë pavarësisht ç'ndodh. Por këtu janë përdor, do shihni ju dokumentime. Pastaj mos harroni se nuk ka filluar akoma me fol laptopi. Ajo që është e drejtë e juaj, që të kërkoni fakte për të vërtetuar pretendimet. Kjo është shumë e drejtë. Por ne kemi fakte të pafundme. Faleminderit.